Me banorët e Shoshit e zhvilloi takimin e radhës kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë Bardh Spahia, i cili mori mbështetjen e tyre për 14 majin. Në fjalën e tij, Spahia theksoi rëndësinë etike që ka ndërtimi i rrugës së Dukagjinit, për të cilën foli mbi përpjekjet që ka bërë Bashkia Shkodër dhe indiferentizmin që ka marrë si përgjigje nga qeveria Rama. Ashtu siç e dokumentuam edhe me shkresa për jetë vërtetës në gjatë shtrirjes së viteve, jashtëdrejtuar disa herë qeverisë shqiptare për domosdoshmërinë e gjetjes financimeve të atij projekti që prap ne, kur tham ne, i referohem qeverisës Partisë Demokratike deri në 2013, kena përgatit në mënyrë të detajume, janë gjetë financimet dhe janë ba edhe prokurimi i atij projekti, dhe në shtator të 2013, pra me njëherë mas zgjedhjeve që i fitoi kjo majoranë që sa të rëtërbenë, ai projekt u stopu, u anullu dhe fondet shkunen në Korçë. Kja është e shkrume e zeza mbi të bardhë dhe këtu nuk mundet me diskutu kërkush tjetër. Sa do të mundohen me hellë hi i syve, sikur kanë një dashamirësia, sikur po dojnë me ngrit një çështje, sikur është një interes tyne, por faktet flasin vetë. Deklaratat e kryeministrit Rama, ose votën ose nuk ka investime, Spahia i cilësoi tentativa për të gjunjëzuar Shkodrën, por që nuk ka për t'ja dalë dhe përgjigja i vjen në 14 maj. Që vetëm vitin e fundit kena paraqit të tane institucionet shtetënore, Ministrit, Fondi Shqiptar Zhvillimit, 50 projekte vetëm vitin e fundit, të kompletume, të kopsitu në mënyrë më perfekte, dhe nuk kena marrë as përgjigje qoftë dhe jo. Spahia foli për nisma që ka ndërmarrë për cilë investime në Shkodër post blokadës qeveritare. Kena në bë punën tonë maksimalisht për me gjetë mënyra tjera, rrugë tjera alternative, për me kenë një farë mënyrë të pambarur prej dashamirësisë apo dashaketësisë të qeverisjes qendrore. Edhe banorët e Shoshit përmendën sjelljen diskriminuese që qeveria Rama ka pasur me Shkodrën. Na kanë marrë gjykuat, ne kanë xhoni rreth tjetër, drejtori i arsimit na ka xhoni qytet tjetër, na kanë thonë na kanë marrë gjykuat, na kanë marrë thonë na kanë përzekutuar maksimum. Kam ondra të në shësh, kam vendin e bërë pësë atje, kam investu me katunin e paleve, e këta e di në kushën e tu, në vitin 2020-2021, a shumë mështirë më ba rrugë ekzistuese se nësët, asë në mështirë sa dhe ju kur delin fushat, keni me pa shumë mështirë kur dojnë atë më vëduhet. Zhvillimi infrastrukturës në shërbim të turizmit, në mbështetje për sektorin e bujqësisë dhe promovimi vlerave që ka krahina Dukagjinit, janë disa prej pikave të programit të kandidatit Spahia.